Qëndrimi final i kryeministrit Edi Rama lidhur me kërkesën e SPAK për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut do të jepet pasi të njihet me raportin e mazhorancës. Në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste, për më shumë se një orë, kreu i qeverisë kritikoi ashpër drejtsinë e re, me akuza se po ndërhyn në punën e ekzekutivit. Por nuk do të merrem me procesin që ka nisur në parlament, sepse normalisht të pres edhe raportin e Këshillit Mandateve. Ne nuk mund të hymë në vallën e dorëheqjeve automatike sa herë ngrihet një akuzë. Po duhet bëjmë secili punën e vet, ne tonë drejtësia të vetëm. Duke e përmbysur faktikisht, rregullisht, parimin e shenjtë demokratik të prezumimit të pavajsisë, mekanizmi i qeverisë së vendit nuk mund të kurdiset dhe të shkurdiset sa herë prokuroria ngre një akuzë. Përpara kabinetit qeveritar dhe deputetëve, Rama theksoi se gjykata nuk mund të zbatojë kërkesat e prokurorëve pa gjyq, referuar vendimit të pezullimit të Ballukut. Çfarë është përveç se ndërhyrje brutale në territorin e pushteteve të tjera, pezullimi i ministrit nga një prokuror dhe gjykatës me vendim të një seance paraprake pa gjyq i pandodhur në historinë e botës. Teksa paralelizoi drejtsinë e re me qeverinë e vitit 1992, Rama u shpreh se sot nuk ka pa anshmëri. Drejtësia sot është si qeveria shqiptare e vitit 1992. Fuqi e madhe politike, traditë demokratike 0 nga 1/10 dhe autokontroll që varion nga 0 në 4, po që mbetet prap në notën kaluese. Nuk harroi as ironit me opozitën. Mirë është ta kujtojnë se ku ishin fshehur eksaktësisht kur pararsi e ngrinte, puçiste dhe e ulte lavire prokurorën e përgjithshme. Duke cilësuar veten dhe qeverinë e tij si mbështetësi më i madh i drejtësisë, Rama tha se deklaratat e tij kritikuese duhet të merren si shenjë për përmirësim, por jo si presion ndaj drejtësisë.